të flasim për turizëm dhe do të fokusohemi në turizmin dimëror. Jo, dimri nuk ka përfunduar dhe ne kemi ende mundësi që të bëjmë ski, por se ku dhe se si unë dhe Livia që jemi dy fillestare, por me dëshirën e madhe për të mësuar, do ta zbulojmë sot. Do të flasim në këtë momente me zotin Adrian Abazi, i cili ndodhet në Maqedoni. Zoti Abazi, mirëmëngjes. Kënaqësi të kemi në 7 pa 5. Duam fillimisht të na thuash ku ndodhesh eksaktësisht në këtë momente dhe si është kjo ditë prante atje. Do me thonë uram dhe në nërti, do me thonë që i takon pjesës hotelet dhe sigjirë që janë të hotelet mija. Konkretisht janë në hotel Madrovo ose Live View. Është një pamje jashtëzakonisht e bukur. Nga këtu kemi të dy pista nga Nagjat e Majta, pista të cilët na sjellin nga ana e lartme që ku kemi të gjitha pistat, na sjellin këtu poshtë. Edhe në të vërtetë është kënaqësi të jemi në këtë pjesë mallore se kemi një shqetësim jashtëzakonisht të mirë. Nga kjo anë e shohim të dy pistat, kur të nga ana tjetër e shohim liçenin. Zotë Adrian, si ka qenë ky sezon turistik dimëror? Mund themi që ka qenë një sezon i suksesshëm për nga vizitorët, pushuesit që e duan malin, e duan edhe dëborën. Unë gjithmonë mundohem ta nxjerrë atë më për... Besoj se kemi një problem teknik në këto momente. Po, të dëgjojmë Zotë Adrian. Gjithmonë, me të kemi bërën, me të kemi kushtet në pimit, të të këshim tërëm që në kërështet më bërëj viti. Që madhë në këmallë i vim gjitha filipetini që nga tjërë, dhe me të nuk mund me të bërkojmë më të atër të kemi kote mirë, me dirë, i kemi gjitha kushtet. Në rëmësi është të kemi bërë. E gjitha ajo, kemi pajisje të gjithë, që mund t'i përbërëm edhe erën, edhe shkirën, edhe bërën, edhe gjitha të në formali. Madhë. Zoti Adrian, ne në fakt me Almën diskutojmë për herë se duam të vizitojmë një destinacion skish, por duke qënë se jemi diku tek niveli fillestar, nuk jemi të sigurta për këtë. A është pikërisht destinacioni juaj i duhur për gjithë ata që jo vetëm duan të fillojnë skit, por ndoshta edhe të përmirësojnë në aftësitë e tyre në këtë sport? Unë si zakonisht jam aktiv në rrjetet sociale, faqe që unë dua këtë disiplinë të sporteve të temi dhe duhet skijimi, jetoj për skijimi dhe mundohem që gjithë të ki numër të rritet sa më shumë e sa më shumë se dhe më takojmë një popullin që jemi të shpërndarë nga gjithë anët, unë e gjithë një Shqipërcin të Shqiptarë dhe duhet që të kemë të rritet nga Shqipëria, duhet të kemë nga Kosova, gjithë të nga Macedonia dhe gjithë ato që neve investojmë dhe vete për rrët skimit duham të shpërndajmë dhe me të qërët. Betu që i kemi pramberët mund dhe qërëm për e përcisht për shkipje të tërë në tjetër në Manore, në Mavro. Në ndërë që është e ku një destinacion në dhurë dhe asë njëndi dhe të pëndojnë. Adrian, në fakte, vetëm disa ditë më parë kemi folur për kampionin shqiptar të skive, Deni Xhepa, i cili në lojrat olimpike dimërore në Pekin, në ndërroj, duke në renditur në vënd të 28, ndaj dhe nga ky lajm unë duat kalojt e pyetja ime, kanë talent shqiptarët përse i përket këti sporti, dhe s'duat në bashkë me hatër të këtë pyetje. Rrë me hatër, po unë do kështë e thërë këtë pyetje të artikulemi në mënyrë tjetër, për qëfar kanë talent shqiptarët? Se ne dalonim për të gjitha, jemi si popull i aftë, po timi dhe një e të dëvijëm realitetit, ose po nuk në rrëtë të mundësia. Unë jam shumë kremarë me Deni Xhepa, i cili u radhiti në të tërpi, në formonë e të radhiti në jatë të madhe, nga të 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 darurë të të cilët ishin në disiplinën e formonë. Dhe a ju të ishte më me vëmëci, sa e ka rritu rezultatin më të mirë në historinë e Shqipërisë në kuadrë të lirë e olimpike. Dhe me thëmë, jërëm për gjithë duhet të jemi krenarë. Me ato kushte që në ofronë dhe vërstë jemi të ndarë dhe tre pjesë, me ato kushte që i kemi në Shqipëri, është me rrëpë, sakrificë, dëmit, i qëli është mundua në pistat e Mali Tërzi, në pistat e Itali, ka ofronë të këshumë e ratë që të në qërë një rezultat të në bërë gjithë dhe të dhëmëtën. Unë e kuptur këtë është i adhijë të madhe, edhe përgëzohem Deni Xhepat,
Në ndonë që duhet të stimulohet qeveria Shqipërisë, se kemi shumë për pasurim malore, bukurim malore, po cilat mund të transformohen në qendra skijimi. Konkretisht do kisha përmend qiesën e ditëve më madhe të Mulmanit e Korabit, mund të bëhet shumë vetë një plane, epi të vetë të tangjin, skijimin, në vendin e vetë, dhe edhe pse më edhe vetë shtetit të përfitojnë nga turizmi dimror. Qartë, Adrian, në punën tonë të përditshme, mund të evidentohen talente si Deni Xhepa, qoftë kjo që mund të vinë thjesht nga dëshira e mirë për këtë sport, nga praktika e tyre personale, mund të identifikohen elemente aty dhe çfarë ndodh me to, në rast se ju shikoni që dikush vërtet mund të jetë një fitues i radhës për lojrat olimpike? Në bëtëmi, ashtu si dhe të sport të tjere, një lëvizje dalon kalon kapacitetit e një lojtari ose një person në që një dënë të bënë në trejnim. Edhe neve kemi hasur, se unë e 8 vite gati i bëjë këtë punë, kemi hasur në talentët të cilët prej në moment parë të regëm aftit e vete dhe realisht për ditë të shkurtre në e në shkrojmë i pisteve të vërëve. E frem këte në rastisht, në e popu, kemi prirje, kemi talentin, jemi pak si korpor dhe nuk i prigojmë i asur të shtigjeve edhe maleve, edhe në këtë mënyrë janë sigur që kemi suksese, po për të vijë do të them se infrastrukturën e kemi dobët dhe ato që në ofrojmë shtetet ku ne jemi, nuk kemi asë në që. Realisht, skitaria e sporti për rapur në shtetet e zhvilluar dhe konkurenta është jetë zekonisht e madhe, sidomos për shtetet e zhvilluara ekonomikisht. Dhe që ato janë të pregaditur gjatë 6 muajve të vitit, të ti nështrojnë të imit edhe të tipojnë qire rëstime dhe qire që të adim rëstimtatet. Pa tjetësisht, ne nuk i kemi këto. Nuk i kemi. Kemi ngeqe, kemi munges infrastrukturës dhe në kaqë që kemi është knajpësi. Do të përse potencuar në këtë rrasë edhe kjana të vjezirë qila si 70 vjeqarë në Kosova, në një ndeqe në tremeri të federatës skitave të Kosovës, Agim Poposhti, i alizit qëllimit i plëtone normat dhe të mërë qesë e gara të olimpike për shtetin e Kosovës. Po gjithashtu e kemi edhe Dardanin, mikun tim Dardan Dehari, i cili arriti qëllimi që të plëtoj normat e olimpike, po fa të cisht kishë një dëmtim në të cilin nuk mundështë të vazhdojnë, dhe me të të vazhdojnë gara dhe në këtë mënirë ti ndihë në gjitha. Këtë e pen jëve tishtë, po duhet të gjithë të dhimë se neve nuk në mungon talenti, që popull jemi të afë, po më pare të kishë në gjëmë aksi tona. Unë do kisha e stimuluar të gjithë, i shopim rrugët të drejtë edhe atë në sport edhe në shumë bëgati që në okrojnë vjeta. Zotë Adrian, duke qënë se ne në këto momente mund të kemi shumë shikues që ashtu si ne dëshirojnë të provojnë skit edhe në fakt edhe tema e kse dite është ditët e fundit të turizmi dimror, mund të nga tregosh se realisht deri në qëfar ditë është ne mund të vim edhe të vizitojmë më Maqedoninë për turizm malor? Ok, Alma, do me tëmë për momentin e gjeni që unë jam në shtërë e bjëllit, dhe grohë, po pista kam bërë, i kemi të gjitha kushtet dhe ne realisht e kemi me datë për të fiksuar që shtër bitë të preferojnë, ajo është 3 vjeti i martit, me për ne vazhdojmë me këto kushte, nuk do të nga pëngoj arsio që të realizohet gjitha e mëve tona, dhe të vazhdojmë kimin dërim dhe me fundit. Po, pasë për pesë i kemi për qita kushtë dhe jemi shumë, realisht ato që kanë interesim janë të mirë së ardër dhe përsa që mundemi të ndimëm se në fund të fundit jemi të një gjakë dhe kjo është aja. E qartë, Adrian, unë kam një pyetje fundit, ky sport, kjo lloj discipline, a njeh mosh? Fëmijët janë të prirur që të vinë të provojnë veten, shoqëruar nga prindrit dhe nga profesionistët, siç edhe jeni ju? Zakonisht kjo mosh në qek një nga ato që duan apo duan, mund të bësh në të mund të bësh. Dhe për funksionon përmeti dhe motivimi, pa marë përvecish moshën, me ndu të gjitha është arritme dhe i stimulim të gjithë të parë të njërë dhe njërë të provojnë, të marë një opronë shumë dhe këtë mund të shionë vetë. Por me për vetëm shofim t'i kushtjetër që nga tregojnë me atë më mirë në pjarin qëllimit. Duhet të sakrifikojnë, rizikën marë ma për jetë është mështë rizikojnë.
Andaj, hajde një marë. E qartë. Mirë, zotë Adrian, ne ju falenderojmë shumë që ishit me ne të dyja këtë mëngjes, ju urojmë një ditë sa më të mbarë dhe besojmë se kemi arritur që të kultivojmë më tepër dëshirë për të provuar skit. Ju falenderojmë i gjemi të mirë të ardhë, të njemi privilegjuar, ju falenderojmë e fatë, juve dhe të gjithë popullin shqiptar ku do që të jenë. Mirë, ne do të zhvendosemi nga zoti Adrian dhe nga sporti i skive tek leximi i gazetave, ku do të njihemi pikërisht me titullin kryesor në shtypin e ditës. Kthehemi pas pak.